Synes un det tuolla näm. Sitä pata. Se kun se sai poliitin vuota pivaa. Dhe mbreti, mbreti dhe tjetë. Unë jam i jati, jam plumë oqa, po të shërë nga samatisa, unë jam i jati, jam e pesu naza, sot për nesër ka mjetër. Syri në qundë e duan me kaqë. Shtetit të bëjnë dorë. Ka të bëjnë se është me shtetit, se që në qenë privat, kisha sa për tjara. Po me shtetit nuk bëjnë dorë në shtetë. Andaj po e lemë dorë shtetit. Kaqë. Kërkoj vetëm drejtësi, asë në gjetë tjetër, asë në gjetë tjetër, vetëm drejtësi. Kam bërë dhe një intervistë mre me media, dhe thashtë vetët e vendin gjarës tja, t'ja shpegoj më mirë, si jem procedurat, si janë, si esh zdo gjebra. Vijan nga fjeri, i këtu ishin policat, dy policat, më vur tabelen dhe hap kram mu këtu ku jemi tani prezent, hap kram, më thamë bjerë lejnë qarkullimit, patent, gjitha dokumentat e mjetit ja dhash. Në kroskot makines, para makines, kisha telefoni që po i gjizoja, po gjoja muzikë dhe po via live nga fjeri, aty. A i e pa atë e tha, do me i qesh mua nga puna ati dhe filloj me të ofenduar me qarë dhe bjerë telefoni tha. Para se të godiste, unë si adhash telefonin, a i filloj me goditur gjamin e kishet hapën e qukra këtej, në kokt, bam, bam, këtu, dhe në syt, më hapi dere me zorë, më shjev bluzet, e keni dhe pamit e mpara, më shjev bluzet, mori telefonin dhe mbinte me telefon kokt, dhe më shante, jashmase. A i tjetër pas a jerdi me vrap kaptet e tritjet e policin, pse më godiste mua qa ka tha qatë beri, jo tha po me video do me iqin a puna, dhe vetëm godiste, mori dhe zvarë drejt, dherë të tabela, ati jem ka goditur prap, të tabela bam me shkelma se sipja fugon të atit. Mi bi larfugon, në kyqja ty larfugon, mori makinën ti me dhe iku. Unë s'kisha atë halë që thash le zdes thash. Po kisha halë më më fuz në i drogë, në i arë makinë, se mori makinën ti me këtu. A i polis që më goditi dhe iku. Thash do më fuzi në i gje këtu dhe thot e kapa me këte dhe më goditi më beri. E unë, tani unë kërkojnë nga shteti se unë nuk jam i aftë me për punë. Mua më ka iku dhe shikimi këtej nuk shofë me. Që në ky sy jojo, koka jash ma se më dhemë. Ju keni bërë denoncim për policët? Kam bërë denoncim për policët këtu në Lushnje. Asë nuk i di kush janë ata asë policë, asë jam mos kam arras njeri pyrje përveç juve. Dhe atit prokurorit, kush esha i civilis, policis Lushnje, se nuk jam dhe i gaqë mire mendë që të flasë. Vetëm a im ka marë dhe më kërkon që të benjë atë të mjekullis ligjore që eshë dhe asë një gjemë shumë. E ke e bërë jo, se kam bërë, visitën të mjekullis ligjore? Se di unë kur të ta benjë unë. A i thonë 12 vi unë a durë si prapë. Unë do ikin durë sa një do ikin Tiranë, në spital privat, shikojnë që a kam se si jam të rezi. Këte jam i dëmtuar jashmase. Këtë ja pretendon që juve nuk i një dhanë dokument në identifikim. Po, ja kam dhënë gjitha dhe i kam ajdu gjitha ndorë, a i ato dokumenta i kam ajdu me vete, gjitha ndorë. Ja ku i keni kamrat, gjitha i apni, qofë se jam fajtor, dhvinë këtu të balafëqonë me mua. Ja ka, unë i kam gjitha të letrat sakta, gjitha letrat sakta. Ata më kanë dhunuar jashmase. Çfarë kërkon tash ti? Unë kërkoj nga shteti drejtësi asgjë shumë. Çfarë drejtësie? Drejtësi pra, por kë quan drejtësi ti? Drejtësi unë quajm, shikoj se jam bërë për vete pra, jam bërë sopa, jam i aft për punë. Po ti ishte ai polici që ka rrogën që merr punën e tij se sa merr muajt, unë tani nuk shkoj dot kalamajt, kam dy fëmijë, bizneset i kam me taksa me çdo gjë. Unë jam i mbyllur, unë s'diet kur bëhem mirë në syri. Unë s'dal dot xhatet tani me makinë punoj. Unë jam s'diet kur bëhem mirë. Ata kanë kërcënuar më mbrapa? Jo, s'ka kërcënuar asnjëri më mbrapa mua. Thjesht më morën këta çfarë është që çka bes do bësh një intervistë me ne, do jap një deklaratë ata dhe asnjë gjë më shumë. E bëre? Jo, atë do ta bëjnë tani unë, do shkojnë në Lushnje, po më pret ai do ta bëjë atë deklaratë. Ta asnjë gjë më shumë. Je ballafaquar me policët që të gjuajtën? Jo asnjëherë, as si kam parë me gjikur atje ku më goditën dhe komisariat. Atje. Si e ka? Jo, jo, s'm ka treguar asnjëri mua, asnjë emër, asnjë gjë. Po nga mediat, a e ke marrë vesh? Jo, se ka marrë vesh as nga mediat, as një gjë. Vetëm atë jem thotë, më shante, do të vras fare, thoshe, do të i qafe, po bere në gjë. Po ju, e fyet, ofenduat? As se kam ofendur, as se kam thyrë, se s'kam dalë unë tani, një trektar që shetë domate e speska, do dalin të bëjnë gangisteri me policin, do rajnë policin, si kishin deklaruar ata në rrugë. Ja ku i keni gjitha me kamera. I verifikoni, qofë se unë kam dalë në makina, ata më ka të rrigu zvarë dhe më ka godit jashmase. Po ti si mendojmë, qëfar ja caroj ata? Ata ja caroj vetëm telefoni im pëse ishte live i vendosur dhe po i filmoja unë ata. Në kupton, pëse ishte live i vendosur, asë gjë. I shefshirë, ma theu telefonin, ma i ma mori e ka prokurori, ma theu telefonin, kokë mëj. Ate do duke qofë se apën kamera këtu, ka drejtësi për mu, i bej thire qofë se apën kamera do duke shdo gjë. Tabele atyre së tyrë kokë ti me ka që trash. Dhe copat janë në polici, ka marrë prokurori. Sa polica ishin? Ishin dy polica. Njeri më dhunoj jashtë mase. Kushe njeri së kapte vetëm më mëronte. Ishin me uniforma? Ishin me... Që asë numëra së kishin asë njëtë, thjesht me uniforma. Ishin me i fugon, se unë e shikojnë dalin media ta nëzjeri një patrull, një taksi. Aty sigur janë me... Me këshu, me taksi, ata ishin me fugon, asë njëmë shumë, dy polica.
Fugon policia? Fugon policia.